Një takimi radhës mes Kurtit edhe Vuçiç, këtë herë në 27 shkurt në Bruksel. Çfarë feedbacku pasoi sjell një takimi tyre në një moment të caktuar si ky tani? Po, atëherë vetëm dua të sqaroj fillimisht që sa më afër që po jemi tek një pozicion konkret dhe tek nevoja e palëve për të nënshkruar në dokument, aq më të turbullta e më të komplikuara po bëhen deklarimet politike të paktën në Kosovë. Mirë po, paka shumë e njëra situatë është edhe në Beograd. Sot kishim një seancë parlamentare, ku Kurti prapë u deklarua për propozimin franko-gjerman, dhe po prapë tha diçka që e kundërshton atë në pozicionet e tij paraprake. Për shembull, e reja sot ishte që tha se në fakt tha propozimi apo plani franko-gjerman nuk është si rezultat i negocimit ti, mirë po tha është vetëm si propozim i dizajnuar komplet ka ndërkombëtarët. Deri sa deri në këto momente, ne kishim deklarimin edhe nga vetë Kurti, se ata kanë ndërzuar propozimit e tyre, e madje, veç në seancën e kaluar, vetë pa thënë se dy nga këto propozime që ata i kanë bërë të bashkimi Europian, janë inkuadruar dhe janë bërë pjesë integrale. Ku qëndron Gërçi, po themi pa dakordësia e ndërkombëtarëve me planin franko-gjerman që preferon Kurti? Jo, në fakt, ne nuk e dim as çfarë preferon Kurti, për dy arsye. E para, zyrtarisht asnjëherë nuk është publiku. E dyta, ai vazhdimisht e ndryshon, si thua, qëndrimin e të për planin. Për shembull, ai edhe thot se plani është bazë e mirë, që është një farë pranimi, dhe në fakt e deklaron pranimin dhe thot se janë pala serbe që nuk e ka pranuar. Në anën tjetër thot që nuk e pranon asociacionin. E asociacioni, si që dim ne, është pjesë e planit franko-gjerman. Prandaj, ekziston gjithë këtë dualitet, gjithsesi për të kthyer pyetjes fillestare. Po, atëherë, ne sot besoj do të publikojmë diçka ekskluzive gjatë ditës, se si do të shkojë edhe agjenda. Agjenda zyrtare është publikuar, mirë për çfarë konkretisht do të ketë. Nga informacionet paraprake që i kemi, ne dim se tashmë një dakordim fillestor është arritur dhe se palet do të pajtohen. Do të bjen dakord pra me takimin e në takimin e sërstar Shkurti nuk do të delet pa një pajtim fillestor, çfarë akoma nuk dihet saktësisht është nëse do të ketë si të thuash një nënshkrim në letër i cili do të prezantohet për palet, apo pajtimi për shkak të lejimit të ambiguitetit konstruktiv do të përfundoj me një deklarim të Josep Borrell, i cili e konfirmon se palet u pajtuan. Okay. Mirë po, mund të lihet një gjuhë dy kuptimësore, një gjuhë ambige, që të pamundësoj pastaj edhe Kurtit edhe Vuçiçit të krijojë narracione të nevojshme. Mirë po, kryefjala është se pajtim do të ketë me 27 shkurt, dhe besoj na ke përcjellur ne qysh në shtatore kemi thënë që takimi do të jenë 24 shkurt. Jemi huçur 3 ditë. Vetëm 3 ditë keni gabuar, po të paktën e keni gjetur që marrëveshja do arrihet, se këtë keni thënë, kështu që besoj në këtë pikë jeni koherent. Mirë, të shohim se çfarë do ndodh. Po, ma thuaj edhe të fundit, po, për ta mbyllur. Jo, vetëm desha të them që për te i kësaj datë, që në fakt është vetë një datë, besoj që kemi treguar koherencë në gjithë raportimin, po kjo nuk është shumë e rëndësishme. Sa është rëndësishme fakti që do ketë një marrëveshje? E para dhe e dyta, sa është rëndësishëm fakti që në një kohë të totalitetit të plotë sa i përket informacionit për publikun nga qeveria, të paktën mediat po tentojnë ta luajnë rolin e tyre dhe të japin diçka. Faleminderit shumë Mehmetaj edhe për lajmin ekskluziv shumë të rëndësishëm për arritjen e marrëveshjes që pritet të ketë në Bruksel. Faleminderit. Faleminderit juve për njohjen edhe kontributin që jepni vazhdimisht. Faleminderit.